nuk i gjen kur, sepse punojnë me studius tuaj të cilat këta teza i quajnë nacionalistë i quajnë folklorike. Kurse këto janë teza që si kanë shpik shqiptarët, i ka përvetësuar shkenca shqiptare, i ka provuar me kërkimet arkeologike, dhe kjo është që nuk ka një vështrim akademik. Pra këtu niveli i këtyre është ullur në nivelin e shkollave të mesme, do të thoja, në kualitetin e njerëzve që punojnë dhe që s'kan imaginatën shkencore, natyrisht do mbrojnë ato karrike që kanë tani, ngrën, unë po them, një email që merdi nga një koleg francez që punon në Kosovë, dhe më thotë tragedi që ndodhë në Shqipëri, se po shpërbëhet shkenca shqiptare. Kjo s'është e vërtet. I kanë thënë që po prishën institutet dhe institutet nuk po prishën. Institutet kalojnë nga një sistem ku nuk janë as dikundi, janë nërë, se janë në një rrugë që unisë dhe së mbaroj, për të ardhur në normalitet. Ne nuk posajëm një sistem që nuk ekziston. Pa diskutim, profesor, për pala tjetër, pretendon se do të ketë pasoja negative, jo vetëm në prodhimin shkencor, por veçanërisht edhe në përgatitjen e albanologëve të rinj, nëse do të kemi një kalim të këtyre instituteve, pra shkrirje të ASA-s dhe kalimin pranë Akademisë së Shkencave. Albanologësh, ku kanë albanologët? Profesor, këta kanë. Do duhet i paraprinte kësaj shkrirje edhe një proces diskutimi, qoftë edhe me drejtuesit e ASA-s? Këta kanë 10 vjet që s'kan asnjë arkeolog të ri. 10 vjet s'kan asnjë albanolog të ri. I bënd të shkolla doktoriale ka 10 vjetë që është bërë. Dhe kote fë 10 vjetë të asprodojnë më. E kuptoj dhe atë, por që një periud kur vetë këta nuk ishin doktor dhe organizuan që kuadrin e tyre, rrëth 20 vetë, kryuan një shkollë doktorale, i dhanë vetë leksionet, vetë këta, u bënd këta profesor dhe tjere dhe një blokuar, si që tash. Është mbyllur shkolla doktoriale, këta leksione si japin, këta student nuk kanë, sepse këta janë kërkues shkencorë, nuk janë pedagogë. Pra, qëndrimi pranë Ministrisë së Arsimit dhe Ministri i Arsimit u bind që ka një organizim i cili nuk është në natyrën, nuk është në trupin e vetë, ishte një trup i huaj. Dhe po e kthen atje ku kanë qenë, në normalitet. Ky është sistemi që nuk e kemi shpikur ne, nuk është sistem sovjetik, si që thonë ata që nuk din, apo jo e thonë, kjo është sistemi austriak, shkonin në Vjenë, instituti i arkeologjisë është në Akademinë e Shkencave. Historianët e shkuar, Schmidt, për shumë, që njofim, është në Akademinë e Shkencave. Shkoni në Kroaci, i keni prapë në Akademinë e Shkencave. Kjo është një sistem i kryuar, më se, më themi, 200 vjetë për para, në perandorin austro-hungareza, edhe nga albanologët e mëdhe që kanë bërë dhe historinë dhe arkeologjinë e Shqipërisë. Po, ishim vetë ne që para 14 vjetës e që përmëndët i kaluam vetë. Kush e bërë i kalimin e bërë pa pytë njeri, pa pytë arkeologët, dhe arkeologët kanë protestuar në atë kohë. Po këta që janë, po këta ishin akoma sa, po themi, sa ishin futur në punë, po arkeologët kërësorë, Selim Islami, Frano Prendi, Muzafer Korkuti, e gjithë e kanë kundështuar këtë shpërbërje kjo bë Akademisë Shkencave. Ta një shabë bëhet, por i kryohet Akademisë Shkencave jo si që tonë në komandën e Gjinushit, apo komandën, këtu s'ka komandë, bordi që do drejtoj Akademisë Shkencave, po këta do jenë, këta drejtor do jenë pjesë të bordit, por do kaloj nga asambleja dhe në asambleja janë po këta, e dini ju se sa antarë të Akademisë të Studime Albanologjike kanë Akademinë e Shkencave? Mbi 15. A e dini ju që mund t'jenë 30 punojnës të Akademisë të Studime Albanologjike që punojnë në 3 projekte të mëdha të Akademisë të Shkencave? Në konferenset të Akademisë të Shkencave? Këta janë. Vetëm këta duan që t'jenë kopshtin e tyre. Këta duan akoma kooperativat bujësore. Mund të kena të parcelën tre. Mund të ishte një zgjidhje që të funksiononin si universitet, si që thatë që tentuan, por nuk e arritën? Po kemi një universitet. Ne kemi universitetin shtetëror ku ka një fakultet që ka historin, ka filologjin, ka traditën, ka arkeologjin. Do t'i shtojmë dhe këtyre. Dhe universiteti kryon institute, nuk absorbon institute, nuk më marri Universitetit Tiranës të marri komplet akademinë. Dhe do përnë dy universitetet për nda njëri tjetëri. Dhe nivelli tyre, di cili është nivelli tyre. Akademia e Studime Albanologjike nuk është akademi shkencore me nivelli që ka sot. Po të farë është? Është IAL, Institut i Arsimit Lartë. është si Akademia Policis, si Akademia Arteve, si Akademia Fiskulturës. Këti nivell ka. Ky është ligji. Dhe këta kanë kërkuar, një kërkesi kam bërë edhe i kryoj dhe një loj konflikti besoj, i kërkuan ministris të japë një status dhe veçantë.
Natyrisht që ministria do një status veçantë, shkoni atje ku keni qenë. Dhe kjo unë besoj që është një kthim në normalitet, humbim kohë, debatet vetëm krijojnë keq kuptime, ku janë interesat, ku e keti hallin, apo jo. Dhe këta njerëz do vinë. A shkërkuar nga Akademia e Shkencave kjo shkrirje e Akademisë së Studimeve Albanologjike dhe kalimi instituteve të saj brenda Akademisë së Shkencave? Këtë ka për Muzafer Kërkuti 10-15 vjet përpara. Pra nuk është kërkesë kohëve të fundit? Nuk është kërkesë. Po, si shpjegohet kjo me ministrinë? Siç ndodh në Shqipëri, që çdo gjë kujtohet njerëzit minutën e fundit. Ky është një debat shkencor, është bërë disa herë në media, është bërë në shtyp, është bërë me qindra herë në nivellet. Por nuk ka pasur një fazë të konsultimeve publike edhe në nivel të grupeve të interesit kohët e fundit. Po cilat janë grupet e interesit? Akademia e Studimeve Albanologjike pa diskutim. Kush i ka pyetur studiu, kush i ka pyetur studiu, se këta dalin vetëm drejtorët, kudo që shef, i del drejtorët, këta janë këta profesorët e asociuar që janë bërë duke përvetësuar programe, duke marrë gjithë leksionet, duke marrë gjithë zhvillimin e doktoraturave dhe i kanë lënë njerëzit e tjerë pa grada. Këta janë. Pra, këta janë grupet e interesit. Dhe këtu kam idenë që kemi shumë interesa private. Këtu s'është pyetur arkeologu i thjeshtë. Që janë atje. Hajtë, merë një pysë një arkeologët, se do pysë një vetëm këta. Dhe shkojnë dhe dizinformojnë. Kush i ka thënë këtyre që do shkretë institutë e arkeologjisë? Kjo është një gënjeshtër. Dhe shkojnë deri në, thash, në kolegu im më shkruan nga qendrë studimore franceze, ka lajmëruar të gjithë kolegët tonë që pëndo tragedia, dhe to do shkretë institutë e arkeologjisë. Një gënjeshtër. Profesor, pse mendoni se do t'jenë më efikase në rezultat këto institute nëse do t'i bashkangjiten në Akademisë së Shkencave? E di si është puna. Në këta janë që shkojmë me makina edhe me dieta, arkeologu i thjeshtë. Në unë kam qenë konsulent për shumë vitesh, se këta i kam bëllur dyër dhe atyre që dalin pension. Këta s'kanë asë një punonjës me kapacitet, apo dhonë bache, gjera kare skaj, ku dhjonë them, qovë dhe nëri tanë ceka. Da të mbëllin derën. Që ditën që ditë t'i denë pension, këta të mbyllin derën. Apo edhe e kanë brënda kopshit tyre. E kanë këtyre në kopsh. Dhe, kurse akademia ka apsir tjetër, në akademit i mund përnojsh gjithë tonë. Ju ka munguar bashkëpunimi? Kusht i kam kërkuar që në Bylis të vazhdoj si drejtor kërkimesh. E më kanë thënë jo, ti s'ke drejtë se të cejnë pension. Po e kanë thënë, kam licencë dhe unë mund përnoj për një shoqëri private, mund të bëj 10.000 metra katror kërmim dhe jam konsulent. Për po themre aktivit, i njëti aktivitet, ke këta s'punon dot, sepse kanë klanin e tyre, jashtë shkoj punon ku duash. Unë Skënder Muçaj, që është profesor dhe këta e mbyllën derën, është drejtori kërkime një kompani private, punon me 10 ka, 10 arkeolog në dispozicion që punon. Pra, këtu kemi një rreth të ngushtë, i cili pastaj sensibilizon politikën, sensibilizon kolegë, tuaj duke i dizinformuar, për fatë ke që do thore kë është dizinformim, nuk ka shkrirje, nuk ka, natyrisht që hiqet emri i një akademie që është, po themi, s'ka funksionuar si akademi, së është akademi, e shkollë e lartë, dhe shkollë normalitet, ati nga ka e dalë. Pra, si mund thuash që këthimi në Akademinë e Shkencave e këthen prapa Albanori, po ku janë kryuar këta njerës, janëm? Nuk u kryuar në Akademinë e Shkencave? Nuk ishte Akademia Shkencave ka për Bylisin, Butrintin, gërmimet e Malikit, gërmimet e mëdha, botimet e mëdha, dhe që ka vazhduar dhe sot, që i bënë. Pra, këthimi në Akademi, unë mendonë, ku kemi 5 sot, Akademia Shkencave ka 5 Akademi, që punojnë në Akademi, 5 Akademi, këta s'kan asnjë. S'kan asnjë. Edhe i fundit që ishte, do e nëzorën pension. Dhe aplikojnë për të barantar të akademisht, nuk fitojnë dhe pasaj kërën armiksira. Unë besoj që kjo personalizimi i debatit dhe disinformimi nuk si e lasgjë, sepse kjo është një nevoj komptare. Pra, albanologia nuk është mësim dhënje. Albanologia është program komptar si që kanë kudo. Shkonin Serbi kanë program komptar me arkeologjin, për të provuar të izat shkonin Greqi, prapë është Akademia Shkencave, që ka programi komptar, të mbroj të izat e veta, për fatë mirë, të izat tona janë brënda realitetit arkeologjik, të izat e tyra janë jashtë realitetit. Dhe ne që bëjmë, ne në vënda mbajmë në Akademinë e Shkencave, në vënda kemi me orientim komptar, e shpërndami apim tuajve. Dhe në programin tonë, po themë, kulturë e Komanit, ne dim të gjithë që është kulturë arborore shqiptare, e ti që bënë këta,
me financimet e para që morën nga francezët e kthyen kulturë slave. E shkruar me zeza me të bardhë. Dhe këta s'than një fjalë. Po than një fjalë këto kur bën Butrinti, than një fjalë këta kur bë Veliera, po pse dolën tani këta edhe kaq të prekur? Pse s'folin gjë për teatrin këta? Apo jo? Pse s'folin gjë për Velierën? Pse nuk folën për Butrintin? Dhe ishin po këta, folja po Dhombaçe, folin Eritan Ceka, folin Gjera Kareskaj, flasin gjithë këta që kanë qenë. Dhe këta, dishepuj, do më thënë, e shkenzë shqiptare, heshtin më në fund, kur ju prej karigja, kërcen për pjetë. Që që në qofë se ne do vazhdojmë të diskutojmë me pasion, ka dhe argumenta kundra. Po them të natyrë, unë po them të ulemi. Po marr përsi për çet këtë të ulemi dhe të bisedojmë. Po them dhe kolegu. Një pjesë konsiderueshme. Dhe kolegu jon që thot tash i thot kryeministit mos firmos. Po ti tash ç'të drejt ke të futesh në fushë të tjerëve. Bisedë merr telefon Eritan Cekën, apo jo që di këtë punë, merr Muzafer Korkutin, merr Apollon Baçën, se jemi koleg. Ndaj zoti Ceka, mund të ishte bërë një fazë konsultimi dhe një ulje në tryezë të gjithë grupeve të interesit të gjithë. Jemi ulur. Jemi ulur. Profesionistëve të fushës. Jemi ulur dhe kemi diskutuar, po nuk mund të rim gjithmonë diskutojmë dhe të privatizojmë. Privatizojmë copat. Është një proces që ministria mund ta ndiqte përpara se të hartonte këtë draft. Po që punë ka ministria? Drafti nga ministria ka dalë. To janë, pa tjetër, to janë një organizm autonom. Apo, këta varen direkt nga kryeministria, nga kryeministri. Pavarësisht se janë formalisht, me që janë një institut e arsimit lartë, janë atashuar për kontrolin financiar. Programet e tyre, financimin e tyre bën direkt kryeministria.